dhe po besoj që ai besimi ndërsjellë që ka qenë ka ndiku edhe me vazhdu punën, me vazhdu angazhimin. Këta Gjabiri dhe Ilmiu kanë rënë burgun. Kam qenë pak më shkath komik. Po e di. Komik nga Kosova dhe kam vazhdu në variantin tjetër. Po e ka shumë fatlum pas e gjëve. Shumë fatlum njëtë, ke pos fati, ke pështu shumë atentate, va? Po, tash fatlum nuk kisha me thonë, po fat kom pas. Se nga njerë, nuk e kuptojnë gjithë, nuk e kuptojnë të gjithë njerëzit. Ata që si kanë hyrë rëzishë, unë jam burgos shumë herë, jam burgos në Italinë, Gjermaninë, me kërkes të Jugoslavisë me më këthy për mes Interpolit. Edhe kanë ndërhyrë Komisariat e Lartë për Refugjatë më kanë liru. Kanë ndërhyrë Qeveria Zvicrane më kanë liru. Ani, këto rëzishët janë rëzishën. Kushtet tona, një grusht trish me marë për sipër, me luftu, me akthy pushken një shteti shumë të organizum, shumë fuqishëm, me ndaj që ka qenë avantur. Por me kohën, me organizimin ton, me angazhimet që kemi bërë dhe në planin politik edhe diplomatik, i ka dalë mirë dhe Kosovës edhe neve dhe gjithë atyne që jetojnë. Por e kanë pësu një pjesë e madhe e qytetarve, kanë pësu një pjesë e madhe e luftarve që nuk janë sot këto, dhe në cajet tynë, në cajet gjakut, në cajet të luftës që është bërë, sot e kemë lirin. Tani nuk kisha me vanku sa më përket mu, sepse jam akoma gjallë, por janë dy gjona, ka pas gjelozi, edhe ka pas angazhime të shërbimeve serbe për likvidime. S'kom qeni vetë një unë, edhe të tjetë i kanë likvidu krejtë. Unë kom pas raste, ma kanë minu shpinë, kanë gjujtë me më vrahë në Prishtinë, kanë organizu me më këtë nga punë Itali. Ka pas disa raste që... Po mirë që jetë gjallë? Po mirë, ma mirë gjallë se dhe.